Selam aleikum mullamarëm. Aleikum selam. Afet me këtë shkopira. Shej, nota e 4. E vleshur sa 1 muaj. Kështu. Pas e farm namazin e natës. Vazhdojmë me dua, me ibadeta si deri në sifër. Patjetër, nota e 4 Dhe çka bën? me laçet dhe Gjibril a.s. zbrejsin enkas për natën e 4-it. Të nezërën me lejkë ruh. Pastaj thot Allahu Azza selamun hiya hatta matla'il fajr. Jo deri në mëngjes. Është paqë, selamet, mëshirë, falje, është shans. Dhe tregu i xhenetit është i hapën. Dyert e xhenetit krajnë të hapëna sikur këtu e xhamis, janë të hapëna deri në lindjen e diellit. Andaj besimtarët, ani se na mbaruam me namazin e natës. Le të vazhdojnë me lutje, le të vazhdojnë me dua. Deri në syfir. Se dhe syfiri është një kohë e begatshme, po edhe pas syfirit. Deri namaz sabajt, por edhe pas namazit sabajt, deri në lindjen e diellit, le të shfrytëzojnë këtë kohë për ta lutur Allahun Azza wa Jall me lutje të ndryshme atë që a don zemra e tyre. Nëse kanë diçka që e kanë mangët në jetë, le ta kërkojnë prej Allahut që Allah t'u plotësojë. Nëse kanë diçka që ju pengon në jetë, smundje, ajo, kjo, çfarë do qoftë, secilën me nevojën e vet, le ta lutë Allahun Azza wa Jall që atë breng dhe siklet që e kanë Allahu t'u largon. Unë të madhin Zot e lutë që Allahu gjitha lutjet tona t'i pranon e të na liron nga zjarmi i xhenemit në këto net të mëdha të bekuara. Allah shpërblesh, edhe Allah nëse po të ndështojmë. Zoti shpërblesh. Selam aleikum. Edhe ty edhe shikuesit. Allah e nderoft. Amin. Selam aleikum. Aleikum selam.